Por, ndërkaj që Zoti Rama ka folur sot edhe në konferencën për të drejtën e informimit, teksa shprehur kritik sa I përket zbatimit të legjislacionit mbi transparencën, ndërsa ka paralajmëruar ngritjen e një bordi kombëtar. Fiorella, ku konsiston konkretisht shqetësimi I Ramës? Duhet themi Bruna larg retorikës që kemi dëgjuar dhe kryeministri Rama përsa I përket si medis ashtu edhe gazetarëve ditën e sotme në një dalje në një konferencë kombëtare për të drejtën e informimit tha që e drita e informimit nuk është një sekret shtetëror, nuk është një sekret hetimor, duke ju dalë në mbrojtje dhe gazetarë sidomos për kolegët e kronikës të cilët duke u referuar dhe zhvillimeve të fundit ku tha që në momentin që një gazetar ka në dorë një dokument I cili është I klasifikuar si sekret hetimor apo është një dokument I sekret, atëherë kjo nuk është puna e gazetarit për të mbrojtur sekretet hetimore, por kjo është puna e prokurorisë dhe hetimi duhet të mbetet tek ata, jo të shkojë tek gazetarët. Por duhet të themi që gjithë ky fjalim apo këto deklarata të zotit Rama ishin në një ambient dhe një aktivitet ku ishte me regji qendrore, pa vetë praninë e gazetarëve apo të medias, apo nga ana tjetër, edhe përsa I përket kritikave për institucionet publike, sidomos për pushtetin vendor, kishte një kritikë më të lartë përsa I përket mungesës së transparencës nga ana e tyre, por thashë që me ngritjen e këtij bordi, zoti Rama, qeveria e tij së bashku me avokatin e popullit apo me komisionerin për të drejtën e informimit, do të bëjnë të mundur që të ngrihet ky organizëm dhe të kontrollojë transparencën e të gjitha institucioneve, duke nisur nga qeveria gjithashtu dhe institucionet agjencitë të tjera të cilat janë në varësi të qeverisë të ekzekutivit për të bërë një proces sa më transparent pasi duhet të jenë të gjitha vendimet nga vendimet e qeverisë duhet të jenë transparente kur në një moment vetë vendimet e qeverisë jo të gjitha publikohen apo aktet e tyre që lidhen me vendimin të publikohen në faqen zyrtare të kryeministrisë apo edhe në situata të tjera kur është pamundur për të patur edhe kryeministin apo ministrat në aktivitete apo kryebashkiak në aktivitete të ndryshme, pasi të gjitha këto aktivitete I realizojnë nëpërmjet, duhet të themi nëpërmjet regjisë të tyre tashmë e kthyer në një realitet jo mjaft të favorshëm për gazetarët, por duhet të themi që një kthesë e bërë të paktën në deklaratë ishte sot të kryeministit Rama përsa I përket rastit të tij ndaj medias dhe ndaj gazetarëve. Nga vin antarët e këtij bordi që do të bëjnë këtë kontroll, Fiorella? Zoti Rama nuk dha shumë detaj përveç se do jetë pjesë qeveria, Këshilli I Ministrave, avokati I popullit dhe komisioneri për të drejtën e informimit dhe duke referuar që do të jetë ky staf I cili do të mbulojë apo do të vëzhgojë dhe analizojë të gjithë situatën me punën e institucioneve përsa I përket transparencës. Nuk duhet tha Zoti Rama që të kemi edhe përsa I përket antar apo institucionet të cilët nuk japin një informacion kur kërkohet nga gazetarit, por duhet të ndërhyjë komisioneri që informacioni apo dokumenti të vihet në dispozicion të kërkuesit dhe për këtë arsye propozoj që të ngrihet ky bord, por duhet parë nëse do të jetë një propozim konkret dhe nëse do të ketë një shtrirje më të lartë përsa I përket edhe këtij bordi për institucionet të tjera dhe duhet parë qëllimi final I këtij bordi, pasi përvarësisht është për transparencën e të gjitha institucioneve, duke se janë të pamjaftueshme deklaratat e zotit Rama që të ketë transparencë, por duhet të ngrihet një bord dhe pikpyetja ngrihet se cili do të jetë qëllimi final, duke referuar gjithmonë kontekstit mediatik apo kontekstit edhe politik në vendin tonë, ku kanë qenë mjaft të shpeshta dhe duhet themi edhe deklaratat e organizatave ndërkombëtare përsa I përket lirisë së medias në Shqipëri. Fiorella, të falenderoj shumë për gjitha informacionet që na përcollen në këtë lidhje të drejtë për drejtë në ditarin e pasdites lidhur me dy daljet e sotme të kryeministrit Edi Rama në mbledhjen e grupit, por edhe në konferencën për të drejtën e informimit.